Qëndrimi i Jacqueline-s për situatën e Luizit dhe Kiarës tek Lavamani dhe rastin e Kristit me të dashurën e tij jashtë nga një pjesë e madhe e publikut është konsideruar si standard i dyfisht. Pra me fjalë të tjera, si mund të konsiderosh dhunë çdo veprim apo fjalë të dalë nga goja e Luizit për Kiarën dhe të të duket normale, që Kristi nisi një marrëdhënie me Casey-n pa sqaruar akoma raportin e tij me Zazën. Pikërisht, ky qëndrim i publikut mbrëmjen e djeshme u tha me zë të lartë nga Efi, e cila ndodhej në studion e Big Brother VIP. Ish banorja u përball me opinionistën duke i kujtuar që Kristin e Duart trokiti për veprimin e tij, ndërkohë që akoma vazhdon dhe flet për dhunë. Duke kujtuar që disa javë më parë kur produksioni përciptazi e diskutoi në Prime lidhjen e Kristit jashtë me Zazën, Jacqueline e lavdëroi Kristin për modelineritë të flirtimit që ka sjellë në Shqipëri. Jo vetëm kaq, por Zhaku shtoi se nëse do të kishte qenë ajo në vend të vajzës, do të ishte ndjer mirënjohëse që të paktën u tradhtua live.